Lidhja demokratike e Kosovës i ka shpallur zgjedhjet e brendshme partijake për kryetar të partisë. Një gjë e tillë u bë publike nga vetë kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku, duke shkruar se zgjedhjet janë një festë. Por përgjatë udhëheqjes së tij, Abdigjiku përball me disa pakënaqësi, përfshirë ish gradën e vjetër. Çka ndodhi me LDK-n për brenda? Që në krye të herës, LDK-ja është stabilizuar në këto 2 vite, duke i fituar edhe 9 komuna në zgjedhjet lokale të vitit të kaluar, përfshirë fitoren në Prishtinë, kryeqytetin e Kosovës. E duket se kjo gjë ka bërë t'i neutralizoj edhe zërat kritik në parti. Megjithatë, sikur në secilën parti ka pasur disa pakënaqësi të vogla, të cilat u shprehen edhe publikisht. Sigurisht, pakënaqësia më e madhe që u shpreh publikisht ishte ajo e Shipe Mjekiqit, nën kryetare së LDK-s, e cila u bë nën kryetare në kohën e udhëheqjes së Abdigjikut. Në fakt, Mjekiqi para ca kohë dha dorëheqje nga kjo pozitë, duke theksuar mungesën e hapësirës për të kontribuar si një nga arsyet që është hyndrejt këtij vendimi. Po e citoj. Fatkeqësisht, hapësira për të kontribuar ishte pamjaftueshme, ndërkaq përgjegjësitë dhe kompetencat ishin të kufizuara në raport me pozicionin që kisha. Për më tepër, përpjekjet për të ndryshuar këtë nuk patën sukses. Vazhdoi të mbetet me gjithë qenien time në themeljet e lidhjes demokratike të Kosovës, shkroi ajo duke falendëruar kryetarin Abdigjiku e zyrtarët e tjerë të LDK-s për mbështetjen. Ndërsa, i pakënaqur gjatë 2 viteve të fundit ishte edhe Agim Veliu, deputeti i LDK-s, i cili në disa raste i kritikoi ashpër Abdigjikun, duke akuzuar për largimin nga dega LDK-s në Podujev. Në një letër të gjatë, zoti Veliu e kishte kritikuar ashpër Abdigjikun duke theksuar se Ekrem Hyseni është mëruar në degën e Podujevës në mënyrë të kundërleqshme. Lumiri mund të marrë përgjegjësi sa të doj, por nuk mund të amnistohet humbja në Podujev e kandidatit të mëruar nga ai, të veshur me të gjitha kompetencat për të zgjedhur shtabin, listën e kandidatëve për asamblejës, autonomi të plotë në betejën e fushatës, financim maramendës të fushatës. Kështu shkruante në letër Veliu. E së fundi, Faton Bislimi përmes një letre drejtuar Abdigjikut e kryesisë së LDK-s ka shprehur një mori ankesash, duke dhënë dorëheqje nga funksioni i tij në kryesinë e Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s. Zoti Bislimi akuzoi zotin Abdigjiku për sforcim të pozitës personale e personalizim të skajshëm. Po e citoj. Marrja këtij vendimi nuk ishte as pak e lehtë. Por në mes të heshtjes përballë injorimit të parësyshëm, personalizimit të skajshëm dhe përpjekjes perfide për sforcim të pozitës personale jo të partisë, kryesisht nga kriju saj në një renon dhe besimit të palëkundur për një LDK që i qëndron besnike vizionit rrugëvist, për një LDK që është përfaq praktikon djatizmin autentik kombëtar si dhe një LDK që është se cilin aktivist e aktiviste të më pashëm apo të tanishëm si hisedare jo si shërbëtor të partisë, unë zgjedh këtë të fundit. Kështu shkroi ai. E kritikat më të ashpra ndaj Abdigjikut nuk kanë ardhur nga brenda kryesisë së LDK-s, së paku jo në publik. Kritika më rëndësishme nga jashtë partisë Abdigjikut i erdhi nga zoti Isa Mustafa, ish kryetari i LDK-s dhe kryetar nderi i kësaj partie. Mustafa u përplas nga distanca me Abdigjikun rreth të kaluarës së LDK-s, pasi Abdigjiku theksoi se turpërohet nga fakti që një parti si LDK-ja ka mbetur me 12%. Çfarë mund turpron realisht? Është fakti që një parti si LDK mbetet në numra rreth 12%. Pra kjo për mua është tërp. Për mua tërp është kur shkojnë seancë dhe shoh që LDK ka mbetë në 3 rende. Dhe këtë munduan të ndryshoj. Dhe për këtë po angazhohem. Pra që partinë e Ibrahim Rugovës, partinë e burrave grave më të mirë që i ka pas vendi në momente kritike, ta kthej në këtë moment historik së bashku me bashkëpunëtorët e tjerë brenda partisë. E përgjigja Mustafës ishte e ashpër, ndonëse nuk ja përmendi emrin fare Abdigjikut, por nga konteksti mund të kuptojmë se përgjigja ishte për të parin aktual të LDK-s. Po e citoj. Vetë vendosje ka mbjell faren e tyre edhe të LDK-ja, dhe të njerëzit e LDK-s, të cilët sot në një formë turpërohen nga ajo që ka punuar LDK-ja në të kaluarën. Këtë shtet për 20 vjet nuk e ka bërë vetë vendosja, ka punuar vetëm në shkatërimin e tij. Ka qenë kundër shpallës së pavarësisë dhe kundër marrëveshjes së Vjenës. E kështu kishte deklaruar Isa Mustafa për TV-nishën. I ashpër me Abdigjiku në disa raste ka qenë edhe Skënder Hyseni, ish ministër i punëve të jashtme dhe figurë rëndësishme e LDK-s dikur. Madje LDK-ja në një moment ishte distancuar nga gjuha e Hysenit, i cili e kishte cilësuar mendsinë e Vjosa Osmanit, presidentes së Kosovës, të ngjashme me atë të ish diktatorit Slobodan Milošević, i njohur gjerësisht si kasapi i Ballkanit. Arshitja e LDK-s dhe Lumir Abdigjikut ka një parti komuniste e cila bën distancime, diferencime. Kjo reagim e nëj ka qenë i këti nivelli? Po, lezojeni, do me thonë nuk, ka herë nuk kam pa një tekst aqë shkurt, që përmban aqë shumë komunizëm ekstrem. Distancim, ftes medjave që pse po mirën i me Skënder Hysenin,
Pse po eftoni? Sepse ai s'ka drejt me fol, përpjekja për t'ja mbyll goja ndikuj, do me thonë, për t'angulfatur lirin e fjales, në një vend demokratik.